Hajt vetë vetën dhe vrojnë vetë vetën Allah në rrugë tjarë blerim. Thotë Allahu, o besimtar, tu bu ilë Allah, taubëtën në suha, pëndonu ta Allahu me një taubë të sinqet. Para se të sharojnë, që ka të thotë Allahu me të, duhet me kuptu që ka të mëhën taubë në gjuhën qipe. Taubë të thotë lërgim nga rruga e ka buha në rrugën e vërtit. Taubë të thotë, dhe e djejë më fonë iri, si më falë, sot dhe të falë na. Dhe djejë më fonë iri, këm pi rakinë, rakinë gjijë, sot e tutje, mon nuk këm e pi. Dhe e djejë këm po zina amoralitet, këm ga mas femrave të huja, sot e tutje, i këm bendua Allahu, jo që smuj, po ju këm bendua Allahu të barë, ka vata ala, ja këm dhëm besën atina dhe këm u këthy rrugës Zotit. Edhe pse mojnë një kryat e vepra, mon nuk i kryj, kjo në gjusisht, kurse në shëriat, qka të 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 kjo? Largimin nga largimi me duke u penduar me zemër dhe lënia e të gjitha veprave të cilat e hidhrojnë Zotin, të gjitha veprat të cilat e hidhrojnë Zotin më një herë. Wa azma alla yaudu fi zalika. Dhe mu me vendosi më mos u kthye kurrë ndo. E çka më bën njëri po pendohet po prap kthehet në jetën gjuna. Allahu e ka ditë. E ka ditë se njeriu është mëkatar. Njeriu është mëkatar. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, sikur se ju të mos ishi me mëkate, do të na kishte shkatrua Allahu neve dhe do të kishte pru prap një popull që bën mëkate. Bën mëkate dhe në mëkat dihet burrënia e njerëzimit, dihet imani dhe Islami yt. Në mëkat, sepse na e dim se filan vepra është haram. Me syn ball, me dijen kokë që na ka dhënë Allahu në zemër, futem me dy sytë në ballat gjëna. Pse? Kjo të regon insanije tonë, të regon se ne jera insan, jemi më katarë, ne e duke po me sy gjënohin futëm në ta, lera matër që nuk e dim, e pejgamberi sallallahu aleyhi vësallem ka dhonë, ja juhën nësë, tu bu ilë Allah, o njerëzë, pëndonu të Allahu, se unë e të Allahu, 100 herë brena ditës kërkoj falje, la ilahe illallah, Muhammedi sallallahu aleyhi vësallem, para më sëneve, duke ditë kush ka qenë pejgamberi sallallahu aleyhi vësallem, a i cili falë të namaz, a i cili falë të namaz, a i cili të bënë të namaz natës, për gjdo netë, nuk i ka lejke natë për namaz natës, e ne jam atë të cilët e knashëm natën, duke shëquar seriale apo filmet për lidhje, e natën nuk e dime, nuk e në gjallëme me namaz, po me punë kosha në për rakija, po në për kafisha Allah në rrujtja Rabbil Alamin. O blëzër musliman, pejgamberi alayhi salam u ka falë namaz natës, ju ka nëjë kam dhe druja i tha, ja Rasulallah, ndalo, se jetë e vytë vetë vetën të falë shumë namaz. E Allah të ti ka falë gjënojët e kaluara dhe të armët. Po të mi thonë me këta, ma pak. U kësi pejgamberi alayhi salam dhe thonë, efele, e kuru, abdëm, shëkura, atë mos jemë rëmë falendëru si Allah, të mu mi pas ka falë Allah. E nuk e ka një vetën të lumëtur, pa u falë, sepse të falja namazi, jep me kuptu të ndërrua vlesën musliman, se ti je robë, i vërtet i Zotit Gjelluale. Wallahi ai që s'falet, wallahi badi hava e ka, han badi hava, pinuj badi hava, jetën badi hava, por e tjetë më i miri i botës, ai është më i keqi vetë vetës të ti. Sëpse namazin ka të bëj vetëm me ty. Namazin nuk ka të bëj me, kur e bëj namazin nuk për veti, e bëj vetëm për veti, nuk bëj për askën tjetër. Kjo është punë e jemja, për të në nuk me dhonë logari, për Allah të barë këtë vëtë. E duke ditur shë shumë njerëz nuk kryin obligime të Allah të barë këtë vëtë. E duke ditur shë shumë njerëz largohën nga, nga rruga Allah të të Allah gjelë vëtë, wa të ubu ilë Allah i gjemija, e ju helë muminun, të ndonë të Allah i uaj, të gjithë, pa dalim gjinie, pa dalim moshe, pa dalim vendi, o musliman, le alle kum të flihu nëse dani me të në të shpetuar. Qa, nëse do një me kënë të shpëtuar, pëndohonu i ndaj atyune veprave që i kini bërë. Që një njeri i cili ka bërë një gjëna, edhe u pëndua a i gjëna nuk i eksiston e libra të ti. A i gjëna nuk figuron, dhe tashti nuk e din ditën e gjykimit se që ka ndodhë, dhe ki dronë se ke po filen gjënohi, edhe dhe në para Allahu të bareke wa ta'ala, dhe gjoni që nga përshku pejgamera i sëra më shirën, e dina, ditën e gjykimit Allahu te bareke ve teala fillon prej njeriu i cili në librin e dina nuk ka asnjë sevap. Vetëm mëkate, por Allahu xhellahu ala nuk i ka bërë shirk.
Dhe fillon atina duke numëruar gjunohat njën nga një. E pse ke bo këtë gjuna? Kur të bëj gjunohen, gjoje përgjegjen. Qose ke gjetë përgjegje, arsye ndaj ati më kati, shpëtove. Pse? Kjo është përgjegja me të cilin dhe Allahu të thëtë. E pse ke bërë? Dora s'ka me jamunu me jalon fojnë. Gjuha ka mënu me jalon fojnë syve. E sytë me jalon fojnë veshme. Se cilën gjymtyre trupit tënë e vetvihtja jote, nefësijët, kanë me luftu me zveti me jalon fojnë njëri tjetërës. Ola më kashti koja, ola më kashti qefi, ola më kashti epshi, ola më kashti kjo e kjo, ajo, ajo. Atëherët Allahu te bareke ve teala fillon këtë rob mëkatar pas një perde duke pyetur. Dhe Allahu xhallahu ala pyet për disa mëkate të vogla. Thot o Allah, ti je të mbyet për të gjinohet vogla. Por i kumbo të gjinohet mdoja prej atëherë kur i kumbo unë e mdimoj të krye. Unë e mdimoj të krye atë gjinohe. La ilaha illallah. E, i e të vetë për gjënohet vëgla, o zëtë unë e jam gëtari mëllë. Thotë Allahu ato se egzistojnë dhe ti, Allahu ti ka falë ala partë. La ilaha illallah. Kër e shërë gëzimin, që apëndodhë, bjene sejtë Allahu të bërë këva të alë. Ky është momenti i partë të të gjithë njerëzit në atë dënja marë i frymë një herë lishtë. Kër e shohë një njeri më gëtari, për e adi më gëtarit më të madhë dhe të fillo dënimi. Do të fillon akuzime apo marrën pyetje. Edhe e shem se para Allahut po bjen sejdë, i falur dhe i marrën për mëkat, për melaçeve të xhenetit, me çun xhenet, fillojnë njerëzit me një vetëm pak më komod, sepse Allahu xhallahu ala fali. Pse e fali? Por arsye se Allahu xhallahu ala ja ka pos dronë të tutë. Për atë ndërua vëzër musliman. Allahu te bareke ve teala ka kërku për neve që të pendohu me pendim të sinqert duke thënë Allahu Ja ju alledhina amel tubu ila Allah taubatën nësuha, o besimtar frigojni Allah, o besimtar pëndonu të Allahu me një taubat të sinqet. Me një taubat të sinqet, jo vesh kene shkoj. Asa rabbukum e jam fire. Ndështë Allahu ja fali juve gjënohet e juve, se je atikum, wa ju dëkhilakum gjennat, e ju shtin Allahu në për gjennetet në të cilin rridhën dhe mejnë të, a ditë ku Allahu nuk e hundë. Premtimin që e ka dhonë pejgamberin dhe atyre që kanë besuar me të. Allah e ka premtu pejgamberin alayhi salam. Dhe të gjithë ata që e synojnë dhe e ndjekin rrugën e tina që kanë me hinë xhenet. E Allah na bë prej tyre rabbil alamin. Allahu po thotë nuk i poshtroj atë ditë. Nuk kam e poshtruar atë ditë asnjë njeri i cili e ka pasur pejgamberin alayhi salam. As vetë pejgamberin sallallahu alayhi wasallam. Sepse pejgamberin sallallahu alayhi wasallam me përhap këtë fjallë, la ilaha illallah, nuk e ka pas letë, 23 vjetë plota ka thirën këtë fjallë, po 13 vjetë e para ka qenë njeri u mëjnë në qmua në ruzën në toksorë, jo 3 ditë, po 13 vjetë, derisa Allahu Gjellë Shënru e Gjellë Gjellaru, e ka përshrua dhe gjendjen e tina shpirtruare, që ka thonë Allahu në Kur'an, e ka pas pe i ka mërë të mahershëm, dhe njerë që ka thonë me të nësrullah, kur është di me Zotit. To nuk e ka thonë Allah pejgamberi alayhi salam. Po këtë ka thonë Musa, e ka thonë Benu Israil në kohën e Musës, kur e patën faraonin mbi krye, dhe zullumet vllat kësaj dunjaje, torturat vllat, u anëzirëshën fëmi pej bargut, duke prej për zgjalli, e ju bëshin tortura e tortura, mas tortura ndryshme, atëherë fillu me thonë, me dhe nësërullah, edhe nësërullah il qarib, ka thonë Allah gjellu ala, në dhime Allahot është ngatë, Njerëzit do të tërburë këtë dhime Allahot. Kur dhe të vjen? Dhime Allahot është nga të, por ne kohën nuk e kuptojmë, se kohë është kalimtarët ndërruar lezër muslimat. Më ndëjë thëtë Allahot e bërë e këtë të alë, Ja ju anësu, Kulja i badi e lëdhina asrafu, ala anfusikum, ala anfusim, la taqnatu min rahmetillah, inna Allah jaqfiru dhulube gjemija. Kjo është ajeti më shpresë dhëns i njeriu. Njeri u bë mëkate. Sa që përshku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një njeri i cili ka mbyt 100 vet, dhe në fund e gjet pendimin te Allahu te bareke ve teala. Por mos me tregu se ngjale për shkak të kohës, Allahu e fali edhe pse ka mbyt 100 vet. Ai ke bën 100 sherre, ai ke bën 100 zeza si ke lën pa bë. E nuk i ke bë Allahu shir, po edhe nëse shirki ke bë Allahu xhelalu. E nuk e ke ditë. Apo e ke ditë?
Por qëtë ka pru situata, je bendu të Allah Gjellë Vajla, me një bendim të sinqerë dhe nuk thehesh në të njëjtën ma, Allah Gjellë Shanu e Gjellë Gjellalu, kime gjithë falës bëjnë dhe lajtë ala. Thotë Allah Gjellë Shanu, Kul ja ibadi e lëdhina asrafu, thuj, o Muhammed rëbëve të mi të cilin e kanë stërnë ngarku vetë vetën e tyne me mëkate. E kanë stërnë ngarku vetë vetën, të pirakije, të botë zeza, të botë gjithë shka, të botë gjithë shka. E të një vjetën se unë jam i papastër, e të një vjetën që jam e i fliqë, rëzbën më shkumë gjami për shkak mëkateve, e mëkate është në tjetër mëkatë. Si kur shumë shqiptarë i thue, hajtë për në gjami më falë, valla nuk mëj se kompira ki, s'mëj më arë. Mëra hajtë për në gjami, jo vlo, në ashtë të ndëgjani fjallë të Allah, sa Allah Gjellu Vahala. Allah Gjellu Vahala nuk dhjetë këfar momentin, këfar meni ta qënë hidajetën dhe uzimin, sepse parë hidajetë Allah, ti badi havel më tranu, s'mun është më largue. Po i badeti namazi dhe pun tijera që i ka përgargu islami me vëpru muslimonin një në vepra me të cilin njeri unë e lehtëson për më orë të pendimi sepse njeri u sa her që e bën një gjuna pendohet po i bje pishman me dvete e nuk e kanë falit të Allah të bërgë vëtala Allah po thot o Muhammed tu i rëmpë të mikë të cilin të kasë të ngargu vetën e tyre me më katë e latak në dumin rahmetillah mos e hopë një shpresën mos e hopë një ymytin kur për rahmetit zot kur mos e hopë një ymytin se Allahu Gjelle wa Ala i përret rëmpë të ti mu pëndue dhe më i miri për ju shkëm për nga mërët së nëmash a i cili ka bët gjëna e u pëndue për gjënohin e tina Inna Allah ja këfir dhunube gjamia Se vërdet Allah i falë të gjitha gjënohet Pa marë, para së ju shfar gjënohet është ajë Allah i falë ato bëjnila Inna hu hua gafuru rahim Vërdet Allah gjelu ala Shumë falë dhe i më shirëshëm Wa inni le gafar li mentabe Wa amene wa amene saliha Dhe pëtët Allah dhe vërdet une Allahu më thëtë, dhe vërtet une, le gëfër, nuk për dhe gëfur, për le gëfër, jëmë shumë falsë, jëmë shumë falsë si manë, le gëfër në kuptohet që do më thonë pa marë parasysh, të gjitha të te i kalohet dhe Allah të bërë këmë tada, qofë se ti e pendu me zemrë tonë të sinqerë, limentave kush pendohet dhe beson dhe vepron veprat mira, dhe veprat e mira të ndëruar vëzër musliman, ish lyhin veprat e qia, për ata ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi vësallem, pasoni veprat e qia me veprat e mira, sepse veprat e mira ish lyhin veprat e qia. Për ata të ndëruar vëzër musliman, kini kujdes në veprimtarin e jetës e juaj. Gjdo vepr që e vendohet që e veproni këtë dynja, që është e ligë, mundohëni që të veproni veprat të shumë dhe të fishta, të mira me qëllim që ta mbuni atë gjunah me të cilin e keni bërë Allah në falë tja rabdi alimin sepse ne jemi njës të ngarguar në mëkate prej mëkateve të njës nga shirku të mos respektimi prindre futja në sihir dhe magji futja në mytje në njerëzve me qëllimin ndryshme caktuara me këmat, me riba dhe më thonë, këmata me fajde, me kutadione ma i lakurisine për rrugë qika tona, motra tona, nona tona, i do lakuris fare krejt, si ku në kohën e hadrët i lutit, vetëm e vetëm edhe për i shihën e vetë, se shfar gjendin e kaharë, ty e në gjërët e cila jënë të rëzikshme, në qofë se ne pendohëm sinqerisht, një njëri i penduar, i sinqer të Allahu, dikon në dhejtët njërët e cilët nuk janë të penduar dhe ata, nështë ati bëhër sebebë, me pendimin të në sinqert edhe ata më këtu në rrugën të ndë Allah në falë tja rabil alemin Allah në falë të gjitha mëkatët të cilat të kina ba o zëtë fënë mëkatët tona se ne jena mëkatar jena bit e mëkatarit fënë mëkatët tona që se ti nuk në falë kush mundet më në falë për rësteje e kullu kavliha dhe vëstafirullahi liqbër Alhamdulillahi rabil alemin wa salatu wa salamu ala ashraf il anbiya'i wal mursalin ta'zim li nabiyyi wa takrim li safiyyi fa qala azza wa jalla min qa'ila mukhbira wa amira inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim ولا آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون الله أكبر